Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. Bashkimi Evropian dha mesazhe të forta nga Tirana për zhvillimet politike në vend. Kreu I Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian David McAllister e cilësoi çështjen Balluku një test për Shqipërinë në luftën kundër korrupsionit. McAllister theksoi se protestat e dhunshme nuk kanë vend në një demokraci funksionale dhe I bëri thirrje mazhorancës të përfshi opozitën në dialog. Sa I takon nismës së Partisë Socialiste dhe Shqipërisë për pezullimin e zyrtarëve të lartë, zyrtarët evropian kërkuan që të mos preket reforma në drejtësi. Shqipëria, Italia, Bullgaria, Maqedonia e Veriut dhe Rumania angazhohen për avancimin pa vonesa të ndërtimit të projektit infrastrukturor Korridori I8 si një ndërlidhje e rëndësishme strategjike, politike, ekonomike dhe të sigurisë. Angazhimi I 5 vendeve është konfirmuar përmes një deklarate të përbashkët këtë të mërkurë në Tiranë në takimin e ministrave të jashtëm organizuar nga qeveria shqiptare. Mikpritësia e ministerialit, ministra e jashtme Elisa Spiropali tha se Shqipëria është nyje kyçe e projektit. Ministri I Jashtëm I Italisë Antonio Tajani shprehu mbështetjen për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Gjatë ministeralit Korridori 8 në momentin strategjik të Europës, Tajani theksoi se kjo nismë është politike dhe synon ribashkimin e vendeve europiane të Ballkanit Perëndimor. Do bëjmë maksimumin që të jeni pjesë e Bashkimit Evropian, deklaroi Tajani duke nënvizuar rëndësinë e Korridorit të 8 për stabilitetin dhe prosperitetin rajonal. Kryeministri Edi Rama është nisur për në Washington për të marrë pjesë në themelimin e bordit të paqes pas ftesës nga presidenti Trump. Shqipëria do të jetë shtet themelues I këtij bordi që synon forcimin e paqes në lindjen e mesme dhe një qasje të re për zgjidhjen e konflikteve globale. Rama theksoi se Shqipëria nuk do të kontribuojë financiarisht, por do të ofrojë dinjitet dhe respekt ndërkombëtar në këtë iniciativë. Më 24 shkurt, gjyqtarja Nertina Kosova do të vlerësojë kërkesën e kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj për ndryshim të masës së sigurisë. Apeli I posaçëm do të vlerësojë nëse janë kushtet dhe kriteret ligjore që Veliaj të lërë qelin. Kërkesa e tij bëhet pas vendimit të kalimit të çështjes për gjykim, që sipas mbrojtjes nuk ka mundësi të prish provat. Gjykata kushtetuese ka vendosur të rihap procesin gjyqësor për Arben Frokun I dënuar për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj. Froku kishte kërkuar shfuqizimin e disa vendimeve të mëparshme dhe rigjykimin e çështjes nga një trup gjykues tjetër. Ndërkohë pas rihapjes së procesit, vendimi për dënimin e tij të përjetshëm është lënë në fuqi. Froku I cili ishte arratisur dhe u kap jashtë vendit me identitet të rem, ende nuk është ekstraduar në Shqipëri. Lajme nga rajoni. Në Hag po thon fjalën e tyre 4 ish krerët e UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Kresniqi. Fjala e secilit prej tyre do të zgjas 20 minuta. Më parë kanë dhënë deklaratat e tyre mbrojtësit ligjor të të akuzuarve. I pari që mori fjalën ishte ish presidenti I Kosovës Hashim Thaçi, I cili që në krye detyrës deklaroi se ishte I pafajshëm, se bëri për Kosovën atë që do të bënte çdo kush për popullin e tij, që po masakrohej dhe se kurrë nuk kishte pasur për qëllim për të marrë kontrollin e Kosovës. Jakub Kresniqi bëri mbrojtjen e tij në seancën përmbyllëse në Hag për ish krerët e UÇK-s. Në fjalën e tij ai tha se për më shumë se 5 vite janë mohuar të drejtat e njeriut dhe se aktakuza e prokurorisë është ndërtuar mbi narrativat e atyre që shkaktuan luftra brenda një dekade. Recep Selimi tha se UÇK-ja ka kërkuar armë dhe nga vendet aleate dhe se shumë persona kanë vdekur duke rrezikuar armë jo për të vrarë civile kundërshtar politik, por për të mbrojtur Kosovën. Selimi tha se prokuroria kërkon dënime të rënda referuar pretensës me 45 vite burg secilit. Recep Selimi tha se vendimi për të dhe ish krerët e tjerë të UÇK-s duhet të jepet në bazë të provave dhe jo të pretendimeve. Avokati I mbrojtësi Recep Selimi, Jeffrey Roberts, tha se prokuroria e Hagës nuk ka prova të mjaftueshme për të mbështetur akt akuzën ndaj klientit të tij. Sipas tij, akuzat janë të pabaza dhe Selimi duhet të shpallet I pafajshëm dhe të lirohet menjëherë. Ai kërkoi që Selimi të kthehet në Kosovë për të bashkuar me familjen e tij. Lajme nga bota. Të paktën 15 trupa të pajet janë gjetur në brigjet e Italisë në rajonet e Sicilisë dhe Kalabrisë. Autoritetet dyshojnë se bëhet fjalë për emigrantë që humbën jetën duke kaluar me zhdeu nga Afrika e Veriut. Sipas organizatës ndërkombëtare për emigracionin, mbi 2200 persona kanë humbur jetën në mesdhe gjatë vitit 2025, duke e mbajtur këtë korridor ndër më vdekjeprurësit në botë.
Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski deklaroi se nuk është arritur asnjë marrëveshje me Rusinë për çështjet kryesore gjatë bisedimeve të ndërmjetësuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Gjenev. Zelenski tha se është bërë një punë themelore, por negociatat kanë qenë të vështira dhe qëndrimet mbeten të ndryshme. Sipas tij, fatin e territoreve të pushtuara në lindje dhe e ardhmja e centralit bërthamor të Zaporizhjes mbeten çështje të ndjeshme. Irani dhe Rusia do zhvillojnë të njëjtën stërvitje të përbashkëta detare në detin Omanit dhe në Oqeanin Indian, sipas komandantit të marinës iraniane. Qëllimi është forcimi i koordinimit kundër kërcënimeve ndaj sigurisë detare dhe luftimi i terrorizmit detar. Stërvitjet vijnë pak ditë pas manovrave të gardës revolucionare në ngushticën e Hormuzit dhe në një kohë tensionesh mes paralajmërimeve për sulm amerikan dhe pranisë së shtuar ushtarake pranë ujrave iraniane. Izraeli i bëri thirrje për inkurajimin e emigrimit të palestinezëve nga bregu perëndimor dhe rripi i Gazës me qëllim vendosjen e sovranitetit izraelit mbi këto territore. Qeveria izraelite ka miratuar kohët e fundit masa për të forcuar kontrollin mbi zonat e administruara nga autoriteti palestinez. Parashikimi i motit. Sot priten kushte atmosferike të qëndrueshme dhe mot kryesisht i kthjellët, vrenësira të pakta deri mesatare në zonat malore lindore, ndërsa në akset malore ka ngrica, temperaturat luhaten nga -2 në 14 gradë Celsius. Ndoshet një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 7.